Pas disa javëve në kërkim policor si dëshmitare, këngëtarja Elvana Gjata është ndaluar të shtunën e kaluar në Rinas dhe më pas u shoqërua në ambientet e policisë së Tiranës dhe është marrë në pyetje për masakrën e 4 tetorit në blok, ku gjatë përplasjes së armatosur mes grupit të dashurit të saj Ervin Mata dhe grupit të Ervis Martinajt mbeti i plagosur ky i fundit. U vra shoku i tij Fabian Gaxha dhe u plagos miku i tyre Geraldo Hato. Pak orë pas vrasjes, këngëtarja ishte nisur jashtë vendit, ku ka qëndruar deri të shtunën e kaluar. Shqiptarja.com zbardh rrëfimin e këngëtares Elvana Gjata dhe në policinë e Tiranës ditën e shtunë në ambientet e drejtorisë së policisë vendore Tiranë. Për 40 minuta qëndrim në policinë e Tiranës, Gjata ka pranuar se ishte pranishme më 4 tetor 2018 në zonën e ish bloku në Tiranë. Artistja e skenës shqiptare ka rrëfyer se ishte para lokalit Monopol, se i ka dhënë çelësat e shtëpisë të fejuarit të saj Ervin Mata dhe takimi me shtyrë është realizuar në trotuar të ish bloku. Sipas dëshmisë së saj, në këtë moment janë afruar disa djem dhe i kanë folur të fejuarit të saj, me të cilin ka filluar të shtyhen. Në këtë moment e dyshohet se personat që u konfliktuar me Ervin Matën e kanë sharkë të fundit, duke i përmendur edhe të fejuarën. E kjo ka sjell agravimin e konfliktit, teksa në ndihmën e Matës ka shkuar edhe Marviol Bilo, por personat e tjerë janë larguar në drejtim të Sky Tower. Në këtë çaste, Elvana Gjata mendohet se është larguar me makinë nga rrugica përballë lokalit Monopol në blok. Këngëtarja ka sqaruar se këta djem nuk i njihte dhe nuk kishte parë ndonjëherë. Këtu me siguri ajo i referohet konfliktit të bashkëshortit të saj me biznesmenin Eldi Dizdari, i cili shpallur në kërkim për këtë ngjarje. Dizdari është kushëri i Arbër Çekajt, pronari i magazinës ku kap 613 kg kokainë në Maminas, teksa aktualisht është në Gjermani i arrestuar. Pas pak ajo është larguar me makinë dhe nuk kishte asnjë të dhënë se çfarë kishte ndodhur më pas. Policia ka pyetur këngëtaren edhe për konfliktin e ndodhur brenda në lokalin Monopol, disa minuta pas sherrit në trotuar mes Ervin Matës dhe të panjohurve të saj. Por Elvana Gjata ka deklaruar se nuk ka pasur asnjë dieni se çfarë ka ndodhur, pasi nuk ka qenë në vendngjarje. Këngëtarja ka pranuar se komandon Merviol Bilo, i cili ekzekutoi Fabian Gaxhën, e plagosi Martinajn e Haton, e ka kushuri dhe ai qëndron her pas here me të dhe me të dashurin e saj Ervin Mata. Pas marrjes në pyetje të artistes, ajo është lënë e lirë dhe një herazi ka dalë nga kërkimi policor, pasi prokuroria nuk kishte kërkuar asnjë mas para ndalimit ndaj saj, veç shoqërimit të detyrueshëm. Kjo ishte dëshmia e parë Elvana Gjatës të dhënë për këtë ngjarje, ndërkohë policia vjen të kërkojë Ervin Matën, ekzekutorin Merviol Bilo dhe shokun e tyre Fabian Alushi. Ish policia Jaks Boshnjaku u vetërzua pak ditë më parë dhe u lirua. Në burg vijojnë të qëndrojnë dy personat plagosur, Ervis Martinaj dhe i njohuri i tij të fundit Elio Hato, ndaj të cilëve është vendosur nga gjykata masa e arrestit me burg. Dëshmia e këngëtares Elvana Gjata dhe ndërtimi i skemës së re se si ka ndodhur konflikti ka rrëzuar përfundimisht pistën se ky konflikt është kaktuar për shkak të ngacmimit të këngëtares.